Si çdo herë jam me një tim Rostemi nga Qareva, duke qohën të qytetarëve dhe duke prit bashkëvendas nga diaspora dhe nga gjitha shokët të Skënderajt, për t'i dëgju hollët e tyre dhe dua t'ju tham se unë jam shumë ofër qytetarë, shumë ofër njerëzve dhe ju pres t'i dojna brengat se bashku dhe hollët tona që janë tona të gjithë. Jo hollët e juve të vëndë, por qyllë se ku mujna me një mund, qka mujna me një mund dhe qka mujna me bon për bashkëvendas tonë. Komuna Skënderaj është një komunë e lavdishme, e cila meriton më mirë, e meriton shumë më mirë, se tash, ne kemi qenë pengë që në 27 vite, kemi qenë pengë këty në njerëzve të qi, 45 familje të qia, prandaj Skënderaj duhet ecë për para. Unë si qytetari juve dhe kryetari i jashtëm i Skënderajt, ju garantoj se gjitha ta miqtë të mirë që minci presin më orë me investu, do të janë këto prezent dhe nuk do të kemë vahni, nuk do të kemë hasmeri me zreti, nuk do të kemë shantote, nuk do të kemë kërcenime, nuk do të talujmë rolin i cili dhëll aktualisht Skënderaj është në gjendje kaotike dhe lumë rolin e veriut atje. Dhe gjithë qytetarët e Skënderajt dhe të Drenicës do ta dinë se rrojt Emilian Radojqiqit edhe shok e misht Emilian Radojqiqit janë në komunën e Skënderajt atje. Prandaj, për ata thash më herët se FSK-ja është e nevojshme që t'intervenon edhe në Skënderaj, edhe në veri Mitrovicës. Se është i njëjti kallap, është e njëjta hik e cila shantazhon, kërcenon, fyn qytetarët, frikson qytetarët, ku kem një familje këtu në Skënderaj, ku i ka 6 qlirimtar, 5 qlirimtar me një shtëpi, asnjë ushtar nuk është i punësuar kërkon. E janë një shiqali familjet e degenerume që kanë njekur baballar tonë, kanë liftua dhe me jasharin, ta ermehen. Është e turpshme për shembull që një pjem është nga fshati i Qarev, është e turpshme se nga Qarev as 10 cent nuk keni investuar. Përveçëm se e kumë bon ndryqimin, ato nuk ku investu kërën. Tash, ata komandant fshatit ta Qarev, ata do t'i mblan turpi, se nuk kanë po asgjo për Aqareve. Kundrazi, tash për i shkuj këtina për mas, se ky për jarqun ka jashtë, edhe për seri, Aqareva do t'a ketë një fshat i cili ka pas edhe shkolla rekrutimi. Aqareva është një fshat historik, e përgojnë komandant e Aqareves, mas sa me lështokit, është e toshme. Historia do t'ju dënon dhe vlerat do dolin ven ato. Une nuk do t'kam dalim, as për Laushën, as për Aqareven, as për Unikun, do t'jam i gjithë. Prandaj, takime prej në gjesi, takim as takime, juftoj që ta afrohemi bashkë, ta ndëgjojmë njëri tjetrin, ta prekëm njëri tjetrin, sepse vlerat tona nuk vlerësohen, vlerat tona injorohen. Buxheti i Skënderajt shfrytëzohet për interesat e tyre dhe gjanave kriminale. Nuk investohet asgjë askund, as kemë ujësjet, as kemë kanalizim, as kemë asgjë. Unë jam këtu në zemër të Skënderajt. Të qëndrej çdo herë deri në poshtin e tyre. Dhe ju garantoj që nga këtu i shumë detesat e tyre këtu jenë kopë njëna me tjetrën. Qytetarët janë rrezik. Këtu uzurbime, këtu ndërtime të vrashta, tegra, kanë më shkatru. Administrata në komunë, në vendin komunal, më shliru. Unë jam i administratës atje, unë jam me juve. Unë e krejt që ka duket me punu pa stresin, me punu pa presion, me i respektu familjarët e ju, me kont lidhën, jo me raportu individit. Kem obligim që t'jemi bashkë. Kem obligim që duke amnistu disa gjëra të vogla, vazhdojmë së bashku. Na vynë, ju baj apel nga këtu aty në drejtësakve të cilë, se njeri mund gabët. Mund ta kem në i hasmeria, në i vrasja, në i plakosja. Leni me një unë se ato si janë kur gjo.
Ne do t'ja falim këto njeri tjetër se jena vllazë. Por ne nuk do t'ja falim këto që ka po na ban ky, që 27 vite me njerëz të ODB-s, me njerëz të servisit. Krejt ky na ka shtin konflikt me vetë. Prandaj të bëhum bashkë, ta duam njëri tjetrin, ta amnistojmë njëri tjetrin me shpirt e me zemër, që mos kemi hasmëri me vetë. Hasmin kryesor, armikun kryesor, Drenica e ka Samir Shtokë. Ky na ka po kërsh, ky na ka shtin me vetë, ky na ka vjell. Ky është e keqja e Drenicës. Jo në atjerë që kemi një konflikt apo një përmbetje. Ne do të pajtohëm, do të bëhëm bashkë, edhe ta qëmë Skënderaj përpara. Pa këtë djeri të keqë. Më ka që përshëndes për sot. Për çdo ditë jam këtu duke ju pritur.